Emisioni Pressing, sponsorizohet nga HIB. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të 7, jemi live në emisionin Pressing. Sot 77 vjet më parë në Drenicë është vrarë Shaban Pulluza, kreu i një kryengritje të armatosur që kishte mbledhur mira shqiptar të Kosovës për të kundërshtuar regjimin jugoslav, këtë rast duke luftuar me partizanët, pavarësisht që fillimisht edhe ata kishin qenë pjesë e arradhave partizane. Vrasja e tij kishte ndodhur në një rrethim shumë të madh të komunistëve jugoslav, në krye të cilëve ishte Fadil Hoxha, i cili më vonë është udhëheqësi më i gjatë dhe më i rëndësishëm i Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës, por që kishte mbajtur edhe poste në Federatën Jugoslave. Gjatë viteve të 90-ta, Shaban Pulluza pra kishte qenë një prej personazheve që ishte identifikuar po them me nacionalizmin shqiptar si figurë. Kurse pas luftës fundit, pra vitit 99, kishte filluar në një mënyrë edhe rehabilitimi i figurës së Fadil Hoxhës. Pikërisht këtu edhe është debati. A mund të jenë hero edhe Fadil Hoxha, edhe Shaban Pulluza? E pastaj edhe debati natyrshëm lind për atë se çfarë ka ndodhur në Kosovë, pra pas 45-të, pas luftës dytë botërore dhe udhëheqësit shqiptar të asaj kohe, si mund të gjykojmë nga prizmi i sotshëm? Pra po flasim për një kast të politikanëve, kryesisht nga Gjakova, e që udhëheqës më i rëndësishmi ishte Fadil Hoxha. Sonte do të diskutojmë në një panel të ftuarish, kam ftuar profesorin Blerim Latifi më rrëmë, një serë. Opinionisti i Shkëtë Ngashë, mirë rrëmë, mirë serë. Jusuf Thaci, mirë rrëmë, mirë serë. Gazetari Duga Gjingurani, mirë rrëmë, duke mirë serë. Historiani Durim Abdullah, mirë rrëmë, mirë serë. Cuf, po nisim me juve. A mund t'jen edhe Fadil Hoxha, edhe Shaban Pulluza, patriot, ose hero, ma mirë më të themi. Pra, për prizmit sa shumë, ose a mundë me dhoni përgjigjet shkurt, po, sepse, në fakt, jo mujna, po duhemi përshkak deduksionit, detyruemi me dhonë përgjigjet shkurt, nuk mund t'jen të dytë patriot, përshkak se këto kanë qenë në fund të luftës dytë botërore, pra, 45-ën kanë qenë pal në ndërluftuës, drejt për drejt atër thorazi, pra ndaj nuk njona, nëse njini është hero, atëherë përjashtuhet deduktivisht në automatizm që edhe pala tjetër tjetë hero, pavarësisht që mund këtë ndodhë pas kësaj. Kështu që përgjigja besoj që na e diktan deduksioni, absolutisht nuk mund të jenë që të dy figura patriotike qysh disa po mundohen me i shqit, ose me i balancu, ose me i njëjtësu, ose me i barazu figurën e Fadil Hoxhës edhe të Shaban Pulluzës. Okay. Dhe si me honë, kjo është fatkeci, në fakti, lufta dytë botërore, si me thonë, edhe rasti i Fadil Hoxhës edhe i Shaban Pulluzës, por edhe gjithë ngjarjeve që e kanë përcjellë luftën e dytë botërore në trejvat shqiptarën për gjithësinë Kosovën veçanti, si me honë, për tregën, është dëshmi, është shembull ekzemplar i fatkeqësisë përhershme shqiptare që asnjëherë në momente të rëndësishme historike, ku janë edhe rreziqet e mëdha, po edhe mundësitë për të bërë ndryshime po ashtu të mëdha, nuk kemi pasur domethënë njerëz që kanë mujtë me arritë deri te një konsenzus, unifikimi qëndrimeve, të një vizioni të qartë për me i shfrytëzuar rrethonat për hir të interesit paras gjithash nacional, do më hëmë përshkak se Shqipëria edhe deri në luftën e dytë botërore e deri më tani vazhdan të mbetet projekti pa përfunduar. Lufta dytë botërore, si më anë, është përfaq këte mas miri. Në njënë anoni kemi komunistët e Shqipëris që ishin të vërbuar nga ideologjia komuniste, në anën tjetër në Kosovë... Nga udhëheqja komuniste jugoslave, pra që ishin... Fillimisht po besoj edhe për arsye ideologjike. Në anën tjetër në Kosovë, do më anë në udhëheqësin kryesore, kishim një, si me honë, një kalama që nuk ishte as ofër të 30 vjetave, e besoj që do diskutojmë gjatë emisionit, me ndojnë shumë rëndësishme kë fakt. Për kënë e gjeni fjallë? Për Fadil Hoxhën. Në më hanë, sepse Fadil Hoxha gjatë luftës dytë botërore ka qenë në më hanë dikon 23 dhe 29 vjeqarë. Ja, 30 vjeqarë.
Jo, jo, deri në përfundim të luftës, do më ambas ditë lindjes, deri te atë 23 deri 29 vjeqarë. A që në rëmbuje ka që në vashim, thoshe. Po dhe nuk është ketë i ri, 29-30 vjeqarë, nuk është i ri. Dhe pa përvoj në luft, i cili kështë mri shkallët e pushtetit ushtarak aq shpejt, pra pa pasur përvoj në luft, e këto e kështë e bo normalisht për shkak cilësive të ti që ishte shumë ambicioz, karierist edhe oportunist. E më në besoj që kjo është arsua pse edhe komunistët e Shqipëris, edhe komunistët Jugoslav, e kishin gjetë personin ideal për të vendos në kryet të në Kosovë në atë kohë, njërë që pastaj të mund të përdorin e kesh përdorin si që dhe ka ndodhë. Po, normalisht kjo nuk është as justifikim, as shfajsim për dëbomat e Fadil Hoxhës, as gjatë luftës së dytë botërore, as pas luftës dytë botërore, sepse Fadil Hoxha nuk përfundan me vrasjen e Shaban Polluzhës. Kështë e për Shaban Polluzhën, si me hanë besi që kemi pas ku me diskutu, po edhe kjo është prapë, si me hanë, qajo na përplasë për fëtyra këtë fatkecin tonë të përhershme, që si bëhat që në rrethana tila, një plak 7-4-5 vjeqar, pa shkollim formal, sigurisht me shkollë të madhe prej jetës që për luftës parë botërore, deri të lufta dytë botërore, del të jetë i vetëmi person që din të pozicionohet në momentin e duhur të historisë. Kjo është absolutisht, do më honë, tregon shumë për neve si kam. Zen? Fadil Hoxha, Shaban Polluzha, pra... Trathan patriot? Po. Për të njëti njeri s'mujnë me konë edhe Trathan, njëni patriot tjetëri Trathar, se për shambull për Isufin mundet me konë Shaban Polluzha patriot, e Fadil Hoxha Trathar, për mu mundet me konë Anasjelta, po kur për një person jënë të dytë patriot, është pak problematike. Për shambull, këtu mu për mbjen men mini herë lideri Partisë Demokratike, Themelusje dhe lideri që ka udhëheqë LDK-n për 20 vjetë, a i minjerë mas lufte, në me thonë, në patronatin e ti, është organizu varimi ti me nderimet larta prej trupave mbrojtëse të Kosovës, dhe jo vetëm prej ti, po prej figurave kryesore, po prej figurave kryesore të UÇK-së në atë kohë. Madje, mas lufte minjerë, kur është themelu Partia Demokratike e Kosovës, antarë nderje ka bëhë Fadil Hoxhën. Edhe, më ndaj 10 vite ma vonë, dikun tek në vitin 2012, po më duke të kjo shpallët Shaban Polluzha hero i Kosovës, edhe presidenti Thashi fillon me organizu edhe akademinë në patronatin e tje. Kjo tash pak është skizofrenike. Në anën tjetër, për shkak të vitit të 90-ta, Ibrahim Rugova ka refuzu kategorikisht me taku Fadil Hoxhën. Fadil Hoxha i ka kërku takim disa herë, e ka unë shohi me bojnë, po me taku nuk e ka taku. Kjo mundet me ardhe dhe për shkak se baba dhe gjyshi i ti e në vranë vitin 44-45 prej partizanëve komunistë dhe mundet me konë kjo një pjarë syeve. Po, edhe në që është mirë është janë rryma, na du të mimësu këto rryma, unë e problemin adin ku e shatë, të tekstet mësimore të historisët dhe të historiografia kosovare e shqiptarën përgjithsi që nuk i prezenton këto rryma në njërë korekte. Nuk e shos i problem që për një pjesë Shaban Polluzha është patriot, për një pjesë tjetër Fadil Hoxha është patriot, ose për një pjesë të dytë janë patriot, ose për një pjesë të dytë janë trathar, ose që për dionë. Po, e kom përmenë edhe njëherë të emisioni për Gjafer Devën, po përmenoj që është mirë me përsëritë dhe kërkoj falisht, po përsëritë, po përmenoj që është rëndësishme. Isa Buletini, Azem Bejta, Shaban Polluzha edhe Fadil Hoxha. Saherë na e mikonë si teritori Kosovës nën sundimin e një perandorijet madhe, nuk e mikonë në Sërbi, Sërbi si i ka konvenu gjithëherë me e njësë një kryë ngritje të shqiptarve të Kosovës kundër shasaj perandorije. Vitin 1912-13, për shambull, Sërbia, konkretisht konsulata sërbe në Prishtinë, e ka mbështetë kryë ngritje në shqiptarve, kryë ngritje në armatosur kërën të perandorijës osmane. Sepse i ka konvenu një kryë ngritje tivë, njërë që kur të largohen trupat e perandorijës osmane, me pas ma të letë okupimin e teritorit Kosovës sësatme. Gjo që i ka ndodhë në vitin 1912-13, kërë e në largu trupat e perandorijës osmane, Sërbia është futë këto. Ai që ka bashkëpunu të në kohën me Sërbinë vitin 1912, me konsulatën sërbe këto, dhe që ka marrë pare, ka marrë anë prej saj, ka qenë Isa Buletini. Mjë po që ka ndodhë në vitin 1912, kur futën trupat sërbe këto. Isa Buletini e shek gabimin që e ka bo dhe i kthehet kundër dhe lufton kundër trupave sërbe. Natyrisht mandej tërhiqet në teritorin e Shqipërisë, vritet në vitin 1916 dhe ai portretohet pozitivisht në historiografinë kosovare e shqiptare në përgjithësi. I njëjti sen ndodhë dhe në vitin 1915-16-17-18, kur teritori Kosovës sot me është në sundimin e Austro-Hungarisë. Sërbia tenton me nëzit një kryë ngritjet shqiptarve kundër kësaj perandorije. Dhe Kosta Peshanac e mbështet me arme me të hola Azem Bejtën,
Mirë për në vitin 1918, kur futët Serbia këtu, se largohën Austro-Ungarest, atër Azembejta i kthehet kundër dhe lufton kundër trupave serbe. Këtë sen, në vitin 1944, Serbisi konvenon me mbështetjet partizanët komunistë kosovarë me luftu kundër italianëve dhe gjermanëve. Edhe e mbështesin Fadil Hoxhën me të holla dhe me armë. Mirë po kur futën 44 në trupat sërbe këtu dhe okupojnë Kosovën dhe fillojnë me krye, Fadil Hoxha nuk e ban ato që e boni Isa Buletini Azembejta. Nuk javë këthen pushkën atyre. Kurse Shaban Polluzha e ban, javë këthen pushkën edhe për këtë arsye edhe portretohet pozitivisht në historiografinë tonë, kurse Fadil Hoxha është ma problematike kjo. Së tash, më se zgatë ha shumë në Shtami Ullion edhe tjerve, po unë e kom dërmen mirë ndit disa prej momenteve ma të rëndësishme të biografisë ti, të Fadilit. Fadilit. Okej, okay, apo na lëm për pjesën tjetër, pasi ti dëgjojmë edhe të tjerë. Blen. Shiko, me pikë sporja e fotografia që prezentu të të është të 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 nuk është të Shaban Polluzhës. Kjo pjesa e... Po, që e publikojmë parë në ekran. A me, ato dhe ishë të shtarak. Po, të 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 nuk është. Po, nuk e këmë parë, po. Sepse elementi i parë që tregon se ai nuk është Shaban Polluzha është ksule, do të thotë kapuçi plisi. Në formë plisi që nuk e mbajnë, do të thotë në Drenicë dhe në Kosovë në përgjithësi, do të thotë është një ksul që zakonisht e kanë në zonën e Dibrës atje Matit e kështu me radhë. Po nëse nuk është më rëndësi kjo kjo punë. Ajo që është më rëndësi është të themi se edhe pse ne ka spaku 30 vite që nga rënja e komunizmit që diskutojmë, kjo po, kjo është e vërteta, vetëm një fotografi në fakt. Që kjo është edhe dokumentari italian. Po, edhe ai dokumentari italian. Ashtë se ne, deri me sot, do të thotë, këtë debate kemi zhvillu edhe në rafshin politik, edhe në rafshin kryesisht gazetaresk, që nuk është ndonjë keqë prirë, mirë po aja që ka mund të themi është se mungojnë studime serioze, historike, historiografike, të cilat përmes dokumenteve të kohës, përmes dëshmive të kohës, të të nga qartësonin pak më shumë për atë se qëfar ka ndodhur, do të thotë, në një periudhë shumë dramatike, edhe për botën, edhe për Kosovën, edhe për shqiptarët në përgjithësi. Sot qarkullojnë shumë informata, gjysmë informata, tregime, mitike, pralla të ndryshme. Mirë po, qytetarët e Kosovës din fare pak se çfarë ka ndodhur. Çfarë ka ndodhur saktësisht në atë periudhë, do të thotë në dimrin e midis vitit 1944 dhe 1945. Jo vetëm Drenicë, por në përgjithësi në gjithë Kosovën. Dhe derisa ne nuk i kemi të qartë se cila ka qenë situata, cilat kanë qenë ngjarjet, të cilat janë zhvilluar në atë situatë dhe aktorët të cilët janë përfshirë në ato ngjarje, ne do të thotë nuk guxojmë që në mënyrë kështu të lehtë, të shpejtë të japim konkludime edhe të pozicionojmë njerëzit në etiketa të ndryshme se çfarë ka ndodhur. Çfarë mund të themi? Do të thotë sipas këtë parametrave, si pas të gjitha dëshmive, si pas atyri që deri me tani kemi dispozicion. Dhe të kryngritja e Shaban Polluzhës, që ka ndohë të të në gjatë muajt janar, muajt shkurt vitit 1925, në thelbin e saj ka qenë një revolt, një revolt pothuaj se spontane, kundër terrorit të cilin po e zbatonin brigadat partizane gjatë periudhës kur po e merrnin në kontrol Kosovën. Sot ne organizim i pothuajse spontan. Shikoni, me 25 dhjetor të vitit 1924, brigada e parë e Kosovës dhe Metohisë, do të thotë brigada partizane, e drejtuar prej një komunisti bëshnjak, Zufer Musiq, e merë në kontrol zonën e Drenicës. Edhe filluan me njëherë me ato që janë qytë masat të spastrimit, të mamë të bojnë listën e njerëzve, thirin njerëzit në Skënderaj, edhe filluin pushkatimet.
ato kanë qenë kryetarët e komunave, tot që kanë ekzistuar organizimi po gjatë po edhe filluan ekzekutimet masive. Po. Masive. Edhe tash njerëzit në frikë sipër. Tot shkojnë edhe fillojnë me u grumbullu rreth Shaban Pollushës, i cili në atë kohë ishte i demobilizuar. Me u grumbullu, dhe të shka e kje që të ndodhë, kanë fillu me vratë njerëz, kanë fillu po bojnë terror, brigada e parë e Kosovës dhe Betohis, edhe brenda 2-3 dite, grumbulluhen rreth 850 njerëz, rreth kullës Shaban Pollushës. Me ata njerëz, a i njësët dhe drejtim të Skënderajt, edhe blokon ka të zonën ku ka qenë qendra e shtabit, apo shtabi brigadës e Zufer Musikit. Edhe me njëherë, lajmi arrin në Prishtinë, është një situatë të tensionume, Shaban Pollushë ordonë me njëherë me lirut Burgosurit, që kanë qenë aty, edhe prej Mitrovicë e vinë pastaj Ali Shukria, disa tjerë, edhe fillojnë negociatët. Qëka me bo? Shkoni, Shaban Pollushë nuk ka pasë ndo një konflikt me partizantë. E ka qenë vetë partizantë? Jo. Po? Jo, ta që shpjegoj. Shkoni, Shaban Pollushë nga viti 1921 deri 1923 ka qenë në krye të forcave vullnetare të cilat e kanë mbrojt kufinin e Kosovës nga Peja deri të Istoku, dhe të pjesa e Rozhajës deri në Sanxhak, sepse trupat italiane që i kanë pasur në kontrol nuk kanë qenë të gatshme, nuk kanë qenë të afta me mbrojt ata kufin nga deportimi i njësive ushtarake dhe Draža Mihajlovicit, Kosta Peçancit, Çetnikëve, do të thotë. Kështu që 4 vite Shaban Pollushë ka qenë mbrojtës i kufirit, asaj zone. Do të thotë një ato betejë në Sanxhak ku janë vrarë, do të thotë çik. Mbrojtës. Po do bëj. Prej Çetnikëve. Jo, prej Çetnikëve. I fashistëve. Jo, italian, shikoni, është një fotografi shumë interesante. Është një fotografi ku shihet në Pejë. Shaban Pollushë i rrethuar me luftëtar, një oficer italian duke biseduar me ta. Italian, të cilët vitin 42-43 ishin duke rënë, do të thonë ne nuk jemi të zot me mbrojt Kosovën nga njësitë e çetnikëve të cilat mundën me deportun Kosovë, me kriju një zonë të tyre të veprimit për shkak se janë duke ju bërë presion partizant e Josip e Titos që janë të koncentruar Malzi dhe në Bosni. Në këtë periudhë, Shaban Pollushë thjesht është një prej komandantëve të forcave vullnetare të cilët kanë marrë armë thjesht dhe vetëm me mbrojt. Okay. Me mbrojt. Kthehem te 43-shi, po. 43-shi, do të thotë kur Gjermant, do të thotë Italia kapitulon, Gjermant e marrin krejtësisht Kosovën, Shaban Pollushë demobilizohet për shkak ja ky është, kjo është fotografia. Demobilizohet për shkak se mo nuk ka nevoj për atë punë. Edhe po vim tek situata. Pra kur fillojnë një negociu me të për që e rrëthan komandantin. Po, aty arrijet një marveshje. Komunistët të thotë i thonë se ti nuk ke pas konflikt me neve, ne nuk jemi kundër teje, po ne thotë kemi nevoj për ty. Qa nevoj? Kemi nevoj për ty që ti be u përfshi në ndjekjen e trupave gjermane deri në frontin e Sremit. Dhe për këtë arsye, ne po të mbrojmë ty komandant brigadës 8 sulmuese të Kosovës. Po dhe Shaban Pollushë apo me një kusht. E para dhe të me ndalu represionin dhe popullatës civil të cilin janë duke e banë. Njësit e ndryshme partizane. Do të thotë edhe çetnik, mas kum si po, se të cilat janë infiltruar. Do të me ndalë këtu, edhe me kriju një mekanizëm të kontrollit mbi situatën e Kosovë. Këta i thonë, po, o kry. Edhe këta nisën, do të thotë, dikon rreth 4.000 dhe 5.000 vetë nisën për Stremë, derin për Dujevë. Në Podujevë shpërthen një konflikt prena brigadës Shaban Pollushës. Konflikti zhvillohet midis Shaban Pollushës edhe miftar bajraktarit të Laushës.
Iftarit, bajraktari Llavushës sot na thot nuk guxoj me hinë Serbi, se kanë me na vratë të gjithëve. Sepse për ata po na qujnë Serbi, me na ekzekutu. Pse u met neve me njëkë Gjermanin. Shaban Bulluzhi thot, unë jam i Zotit, thot, me hymë me këta djemë, Serbijët më këthy gjallë. Aty në Podujevë kanë ndodhë konflikti. Në një situatë, të tëtë, bajraktari Llavushës delë në balkon, edhe ju thëtë, dhe më thëtë, apo dëni me degë në Serbija, apo dëni me degë në Drenicë. Zgjilleni. Cilin po dëni. Edhe krejtë brigada është vendosit. Shaban Pulluzha dhe thëtë, vendosit para aktit krymë, edhe fillojnë më këthy. Aty pastaj, që aty ka fillu, momenti i kryngritjes, këtu të Prishtina në Barilevu, u a kanë qitë pritën e parë, dhe të e kanë shpërthyrë atë pritë, pritë e dytë ka qenë të vështrija në Pestov, po ashtë të vështritë, edhe pastaj kretin këty dikon rrëth 3-4 mi veti e këty në Drenicë. Këto pritë a i kanë bë partizanë, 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 me Fadil Hoxhën, është me rëndësime ota kjo. Po, Fadil Hoxha ka qenë zëvendës, Fadil Hoxha, po Fadil Hoxha ka qenë zëvendës i Petar Brajevicit, i cili ka qenë komandanti. Jo. Ka qenë i Sava Drlevicit, po kjo është ma vërë. Po, se kemi me po... Po, konteksti njerëzit, qytetarët, publiku, se qëfar kanë dohë. Ta këthejen edhe fillon. Po, në atë ku, në Drenicë kanë veprush disa grupe të armatus. Nuk ka qenë vetëm njësia Shaban Pulluzhës. Disa grupe. Ka qenë grupi Behnet Gradicës, i cili deri në ato momente ka qenë konflikt me Shaban Pulluzhën. Për arsye se Mehmet Gradica ka qenë oficer i Gjafer Deves. Tash me personazhin një orë. Po, kanë qenë ne konflikt. Pas debateve të fundit. Kanë qenë ne konflikt, për arsye të ndryshme. Edhe kur kthehet Shaban Pulluzha me ndihmën e bajraktarit Llavushës, ta pajtohen. Edhe fillon, do të thotë, aty rreth 25 23 janarit do të fillojnë luftimet e mëdha, të cilat përfundojnë me 21 shkurt, të banë pas një muaj, në fshatin Trstenik, kur tani me Shaban Pulluzha i mbetën vetëm me 50-60 luftetarë, do të thotë në një rrethim të hekurt, nga brigadat partizane, vritet bashkë me Mehmet Gradicën dhe me shumë tjerë. Do të thotë, kjo është një historik i shkurtër që e bëna për që au kërru qytetarëve publikut një kontekst se qëfar ka ndodhur. Shumë interesant. Do të një këthejmë prapë këtu në detojeve. Dukë se unë do ashtë ta me hymë me njëherë në temë, pasaj dhe imi në qitin kontekst të historik të nxarjeve. Po, a ka një përgjigjit shkurt, ose a është edhe në evitet me pritë përshkak se jo pak personazhe në botë, pra për një pjesën heroj, për një pjesë tradhtar, pra nuk është që ka konsenzus të paktën për figurat e 100 vjetëve të fundit, konsenzus absolut qëka është, ose ka për në rast të tradha, pra qëka është tradhtar e qëka është patriot. Po, unë e mendoj që krijimi i konsenzusit në shoqëni rreth një të vërtetë, ose rreth një ngjarje, nuk është i rëndësishëm shumë karshi fakteve, po ma shumë është i rëndësishëm karshi nevojës së shoqënisë me e pas një verzion, me e pas një interpretim, ashtu që përmes një interpretimi për cilin gjithë pajtohen, me e kriju edhe një botë vështrim, edhe me kriju një funksion në shoqëni. Përre, na nuk e dim nëse profetet fetar kanë qenë njerëz real, mirë po besimin ta ekziston. Besimin në mësimet e tyre ekziston. Edhe besimi o tregu që jo ma i rëndësishëm se faktet. Mirë po besimi po ashtu historikisht është nënkuptu që jo është trajt ose shpërfaqje e qytetnimit.
kapaciteti i një shoqënie që të besën në një mënyrë të përbashkët në një verzion. Kësisoj ka qenë historia me mija vjetë. Edhe tash besimet i ka ndërtu qytetnimet. Edhe qaj adet mu pajtu rëth një verzioni, është adet shumë i vjetër. Mirë po aja adet është trazu shumë gjatë dekadave të fundit, mendoj unë globalisht, po në shoqënitë si kjo e jona, nuk ka qenë shumë as i pranishëm, as ka qenë shumë i popularizum, pra përpjekja me pas një verzion karshi një gjarje ose një procesi shoqënor. Na ku se kem pas atë? Të na gjithmonë njën kontestu prej Skënderbeut e deri të tash të vona edhe ushtria shërimtare e Kosovës, gjithmonë kontestohen gjërat dhe kontestohen strukturalisht. Do të thotë kontestohen kontestohen me tendenca të përzhdukjes së rëndësisë. Kështu që shpresoj që nuk më keq interpretoni, po më duhet me thonë që shqyrt që historia nuk merret me fakte, po ma shumë merret me interpretime. Se para me ndo t'ish marrë me fakte. Më falë, se kjo është historian, për këto e thashtë natyrisht në njërë të kështu ironike. Kështë zume. Ironike, pa tjetër. Mirë po, sidomos historit e konave treja, jonë historit cilat nuk merën me fakte, po merën me interpretime. E të konave treja. E une po e konsideroj pjesërisht edhe periudhen e Jugoslavisë si periudhë të kohës së re, histori e re. Andaj, ngjarjet edhe faktet nuk jonë shumë të pëlqyeshme për faktin që din me qenë të dhemshme. Na e kemi shumë ma letë me folë për Napoleonin, e kemi shumë ma letë me folë për perandorin romake, se që mundemi me folë për ngjarjet e vitit 1981, ose ngjarjet e vitit 1989. Me qenë se historia e re është histori faktet e së cilës jo në gjendje me shkaktu trazira edhe në jetën e sot me cilën një jetën reale sot. Regjimi Jugoslav i pas luftës dytë botnore, botrisht, unë mendoj, është konsideru që është pjesë e regjimeve të dëmshme, diktatoriale, despotike edhe vrasëse. Regjimi Jugoslav i pas luftës dytë botnore konsiderohet regjim kriminal. Edhe pas vitit 1990, kur paka shumë bankrotojnë këto regjimet social-komuniste, nisë ajo përpjekja e madhe i thëshin ilustracionit. E ajo është në një formë e filtrimit ligjor, një loj i vetingut, i cili është zhvillu në atë kohë, për me mujtë me e prodhu një shoqëni ku njerëzit e përfshirë si funksionar ose si shërbyës të regjimit të mahershëm socialist, të mos kenë mundësi të mbajnë poste publike. E edhe ligje mbi ilustracionin, viteve të 90-ta, kanë pas aprovu kuvende, parlamente, anë e këndë Evropës lindore. Polonia, Hungaria, Çekia, Bulgaria, mendoj. Mirë po, jo dhe Jugoslavia, jo dhe ish bashkimi sovjetik. Ma vonë, mas viteve të 90-ta, jo dhe Shqipnia, edhe jo dhe Kosova. Edhe, e mbaj mend përpjekja e fundit, që një diçka e tillë, një projekt ligj për ilustracion me dalë në kuvendin e Kosovës, ka qenë diku vitin 2008-2009. Edhe... Nësë zgaboj për nejë të Hasanit. Për arsyet që atë une ende si kuptoj, ai nuk është miratu, as nuk është vazhdu me procedimin e ti, edhe çështja e ilustracionit, pra çështja e krijimit të një konsenzusi spaku formal, legislativ, që regjimi i mahershëm, Jugoslav, socialist, ka qenë regjim diktatorial dhe kriminal, ajo qështje nuk mund të shëndrohet në
një pajtim shoqënor. Edhe unë kërë kom pa vitin 2008 që në shoqënin tonë dhe në ato forcat politike që na përfatsoj neve në kuvend, nuk ekziston një gatishmëri e tilë, e kom pa që na, si shoqëni, sare që kemi me e hopë këtë temë, gjithmonë kemi me e shiku nga krejt kandet e mundshme. Andaj, na jetojmë në një situatë kur edhe Shaban Polluzha, edhe Fadil Hoxha meren simultanisht dhe njëkohësisht heroj, e ndoshta edhe tradhtor. Për vete, unë e konsideroj Fadil Hoxhën funksionar të një regjimi i cili ka qenë regjim kriminal. Edhe Fadil Hoxha duhet të shihet si funksionar. Unë e kom qenë qytetar dhe banor i ati regjimi kriminal. Me qenë se kom jetu në Jugoslavinë e Brozit. Mirë po, ajo që unë e marë si fenomen të, si fenomen të veçanë shoqënor, është që rënja e Jugoslavisë së Brozit përmes ngritjes së Jugoslavisë së Miloševićit e amnistën titoizmin. Menimin e në 88-89, kur na e hetojmë që Jugoslavia e Brozit është duke marë fund dhe o ka vjen një regjim tjetër fare në Beograd, ajo është regjimi nacional socialist, realisht me këqyri Miloševićit, viktimat e parat ati regjimi publike spaku shëndrohen ish funksionart e Brozit. Për shamun Kosovë, viktime parë ka qenë formale e Miloševićit, ka qenë paramendovë, Asen Vlasi, i cili ka qenë funksionar i regjimit Jugoslav të Brozit. Edhe që ka ndohë tash, balafacimi i ose qërimi i hesapeve të brendshme mes elitave politike të Miloševićit dhe elitave politike të Jugoslavis, natë balafacim, krijohet fituesi i ri dhe krijohen viktima të reja. Edhe në që ato viktima, simbolikisht e përmenda zotin Vlasi, në ato viktima krijohet mundësia për amnistim. Edhe tash në vitin 89 dhe 90, ajo që ndodhë në Kosovë, është një loj i ri bashkimit shoqënor të shqiptarëve në Kosovë, duke i anashkalu ose duke mës i përfil dalimet e thella që kanë ekzistu deri në atë kohë prej viteve 45, e ato e dalimet mes funksionarëve të regjimit dhe njerëzve që kanë qenë disident ose të përjashtuarit e regjimit Jugoslav. Edhe menimin 1990, me themelimin e partive të reja politike në Kosovë, na e shohim një fenomen të bashkëpunimit edhe të asociimit të lloj-lloj njerëzve, prej ish funksionarëve komunist, socialist, deri te disidentët burgosunit politik, gjithë bohen pjesë e asaj që i theshin alternativa politike kosovarë. Edhe tash prej që saj kuhe, kjo viti 1990, deri sot, diskutimi i së kaluarës së shqiptarëve të Kosovës në Jugoslavi, do të thotë periuda 1945-1990, mbetet edhe e komplekse, mbetet senzitive, edhe për qëtë arsye, ajo mbetet edhe e paprekun. Shumë pak ka, sidomos në këto shkrimet, tekstet shkollore, kësi, shumë pak ka diskutime ose pak ka shtjellime të periudhës që ka qenë periudhë rancishme se është gati një gjysmë shekulli. 1945, 1990, me qenë se nuk din qysh më qas, me qenë se faktet nuk janë të rancishme. Se nëse për ty janë të rancishme faktet, s'ki ti dilema qysh më qas, i përshkruan faktet. Mirë po, shprej kur historia meret me faktet që mi janë njës bashkë piqetashit mu marë me to. Kështu që... Dhe që ka bazohet? Po dhe bazohet ma shumë, bazohet ma shumë në... Dokumente, dokumente, gjarje... Sentimentet e momentit të shëndruara në fakte. Në vakum, të shëndruara në fakte. Pra që ajo qysh ma mërë mendja, që ajo ka qenë fakte. Edhe tash në qësi,
forme diskutimeve që unë personalisht shumë pritoj në marë pjesë, po sonte po përpiqna me jep spaku një botë vështrim temin. Në këso forme diskutimeve na kemi me e konsumu vetën duke e polarizu shoqnin dhe duke mos qenë në gjendje me kriju konsenzus. Dhe mos krijimi i konsenzusit mu shëndru në normë, mu shëndru në kulturë. Do të thotë, kulturë e jona është na spajtohem për kurgjo dhe vazhdojmë kësisoj të mos pajtuar të jetojmë deri sa nuk krijohet distancë e mjaftueshme kohore, kur mundemi mos me pas mu agenda personale edhe agenda caktume ideologjike edhe me thonë qëre, faktit janë qështu. Ta kem parasysh kure kam pas pyt një herë Mao Zedongun për qëfar vlerësimi e për revolucionin borgjes francez që ka ndodhë me 1789, a i thot, këto e në vitet e 70, a i thot, është herët me e vlerësu objektivisht. Një sen që ka ndodhë para gati 200 vjetëve në kohën e ti, është herët me e vlerësu objektivisht, edhe me mendoj që sa do i poshtër edhe i dëmshëm të këtë qenë Mao Zedongun, a e ka thonë një sen që është... Të pion A e ka thonë një sen që është, unë mendoj, e logjikshme në kontekstin e interpretimit kulturor ose interpretimit të së vërtetës. E ajo është distanca kohore ta garanton ty objektivitetin. E këto jenë senet te për të ofërta për me qenë na objektiv në interpretim tyne. Okej. Dërim, që është fakt e që është interpretim? Pra, nëse folim për Shaban Pëllushën dhe për Fadil Hoxhën, për shkak se këto me ko, pra, ndoshta mbështetësit e Fadil Hoxhës ju duke të ofendim me krasu, pra, Fadili me Shaban Pëllushën, ndoshta këshin me dasht me figura tjera, me krasu, po... Ndoshta aty në Shaban Pëllushën ju duke të ofendim me krasu me Fadil Hoxhën. Po, në sens, pra, ta shkojnë dy figura që duke me... Dy janë të ndryshme. Po, për ndështëta për mbështetësit e Fadil Hoxhës që e shojnë edhe si bushtetas, pas taj si funksionari, ju duket pra parënësishme me folë për dikën për një ngjarje që ka ndodhë Drenicë 45-ën, pra, kështu më rrallë. Dërim, që është fakt e që ka është interpretim për Shaban Pëllushën edhe për Fadil Hoxhën? Do dhe që këtë debat të sonë tonin të ndështëta të abortën në një kontekst disi ma kulturur. Mënyra se si shoqëritë të ndryshme e shohen edhe e përjetojnë historinë është produkt mirë fillë kulturor. Ta zëmë të recente historisë, vrejnë dalimet më dhamës mënyra se si shoqëritë lindore ka një farë prirje për bjerrakohje se tush edhe për qenë ma injërus ndaj rrjedhjes së kohës për dalim të shoqëritë përëndimore cilët kanë manin në anën e kundërt për me regjistru gjithë shka që është historike. Mjaftën të krasojmë kronikat mesetarët a zonë të Evropës, cilat shpesher ka një sakci kardinali për dalim pej burimeve të ngjashme analoge dhe vendeve të orientit, cilat shpesher janë shumë të që regulta dhe me burime referenciale shumë mitike. Pytja ju i bjendo është edhe një domen që këtë bëjmë me ato se soni i kemi trajtu të debate historike në sferën publike. Në momentin kur na po flasim, nuk kemi asë një biografi serioze të shkrume asë për Shaban Pëllushën dhe asë për Fadil Hoxhën. Kemi tekstet, asëm kemi ditarin e Fadilit gjatë luftës, kur pranvera vënohet, janë tekste... Shtu dhe një Fadil Hoxhën vetën e parë, po që janë intervistat e Fadilit, ku ai rëfenë si më thush historinë e ti, ka një liber të Ekrëmër të Zojtë, Fadil Hoxha se një haon, prapë dikush si thush i afërmi ti, po nuk ka një biografi të mirë fillt, kur përthejmë biografi, një biografi që njëtë si një zhandër historiografik, cilin do duhet a këshën shkru historiant dhe rëmësët, sepse po përthasim për disa për figurave kyqe në historinë modernë të Kosovës. Dhe për ma tepër që bota kër na jetojmë, është një botë si tush e formatizume si një rendë botërori pas luftës e dytë botërore. Dhe kanë qenë pikrish këto debate për luftën e dytë botërore, ato cilat i kanë zitë teoricien të historisë që veçanërisht në fund të shekullit 20 të teorizojnë në mënyra caktume edhe të artikulojnë, ka qenë veçanërisht shkolla e Vienës, ajo e cila ka artikuluar një koncept veçantë që e ka quajtur kujtesa kolektive, cilën na shpesh e përmendim në diskurs publik, pa pas ndoshta gjithmonë fortidin për origjinën e ti, ku historia nuk është një radhitje, le të themi, faktografike të dhënave të verifikueshme, po është ma shumë një interpretim i mënyrës se si komuniteti që është interesun për qatë histori që presupozohet jetë e galumi ati,
e përjetën këtë kalume. Është pikërisht ajo, po, që e tha Duri disa herë, zot. Edhe Shaban Pëllugha dhe Fadil Hoxha kanë jetu relativisht dëvonë, mbase ka ende gjallë se tu është njerët cilë kanë qenë bashkëftetarë, ose në një mënyrë se një tjetër i kanë njoftë ata. Dhe duke qenë si tu është akter, shumë aktiv, në periudën kur ta kanë qenë aktiv politikisht dhe ushtarakisht, e gjithë veprimtaria tyne është e dëshmume, edhe me dokumente është e dëshmume edhe me burime tregimtare. Po, fakti që na kemi, nuk kemi asë një biografi serioze asë për njerën, asë për tjetërin, orë, por mëndej që tregën shumë për të dytë. A janë të... Sigurisht, për neve, desha të në fa. Për shoqënin të në fa. Transkriptet e delegacionit Kosovar në Vjenë, që 2006, pra, së kemë... Rambuje mërë... Edhe madvona. Po, e kjo këto madvona, pëtëm këtë Vjenës, 2006, nuk i kemi asa to. Kemi e dëgju kryeministin shpesher Tuan Ku për që atë mungesën një loj kujtesin institucionale që i mërë shumë ku më përgadit për bizedimet e Bruxellit. E lemot në Vjenës që në edhe ma të hershme. Ne, se pak, është që të patë kryeministin. Për neve. Për neve, edhe për vetë. Jeta e këty dy personajëve është gjurmushme dhe kjo është më rëndësi. Ndështëta për këtë rëndë si të ushtë parë, po mi aftohë me kaqë, lërimi vishë në hopi një debat me donat faktografike, që ndështëta du të kemi rrasë në matutje me i shpallu. Po, me që se përmërimi më kanë orë, plët tash e përmërën dhe bajraktorin e Laushës, tash kanë dole dhe bajraktor tjerë për thonë këj Laushës për këta tjerë. Jo, këtë është vërësit. Qasëm, qasëm. Kallumë në një tjetër, jësëm. Po, si me hënë, të qeni bindun që historia nuk është veç e shku me thjesht, po është o diqka që si me hënë e orientën të ardhmen, dhe ndosë do korniza, do modelet për të ardhmen, jam kunder relativizimit të te skajshëm të historisë. Pra, nuk është historia atyrë dhe që interpretim. Në sun filozofik. Ndaj të dë bashkë panelistë. Ndaj të dëgjit posaqerisht. Ndaj të dëve. Fakti që Shaban Pëllugha, do me thonë, u vunë në mbrojtje të populatës civile të Kosovës dhe i cili është vra bashkë me brigadën e ti... Po, hitë arsujet. Vish po flasë për faktët, që aj u vra, do me thonë, me urnat e Fadil Hoxhës, kjo është faktë, së është interpretim. Fakti që... Si zëvëns komandant ka qenë Fadil Hoxhës. Në atë kohë ka qenë zëvëns. I brigadës parë i... Jo, deri me tetë shkosh. Deri me tetin. Kjo me 22 anarë që handodha që të podujeva, a ju kënë komandant. Po, komandant. Po, me 7 shkurt... Me 7 shkurt ti të ka marrë vendim, që e futë Kosovën në administrim ushtarak, dhe komandant ati administrimi ushtarak e bënë Savat Dërlevis. Po, se Fadilin e bënë zëvëns të komandant. Pra, vlasja Shaban Pëllugha, fakt, nuk ku interpretim. Masakra Tivarit është fakt. Qështja e numrave, sa janë vla 3.000, 4.000, 5.000, ato është mbetet me u konstatu, po që vrasje ka ndodhë... Aja s'konstatuot kur. Qërë, po për që ka ndodhë vrasje masive, po më thonë të organizume, është fakt. Dhe shumë familje, qinë mira familje në Kosovë, janë dëshmitarë të aty në masakrave. Që konferenca, vendimet e konferences Bojanit nuk janë bajt, kjo është fakt. Nuk është interpretim. Që Kuha Rankovicit ka ndodhë në Kosovë dhe Fadil Hoxha ka mbajtë funksionet maqëtorëta në Kosovë, kjo është fakt, nuk është interpretim. Që demonstratët e gjallë të tetët e të otenisët ka ndodhë në Kosovë dhe Fadil Hoxha i ka dënu, kjo janë fakt, nuk janë interpretim. Pra, është shumë problematike që me relativizu diri në atë ekstrem historinë sa, si me thonë, me orte konkluza që se cili ka të drejt të besoj. Pa tjetër që se cili ka të drejt të besoj në që ka të doj, mirë po jo të tishmon faktet, jo të ju ikë fakteve, jo të i keq përdur faktet. Dhe ma hanë faktet nuk ndryshojnë, pse mund të ndryshojnë qefet e teket e njerëzve, këtu nuk e kam normalisht me dunkin, jo faktet nuk mund ndryshojnë përshkak si një përqindje vogële popullësis mund t'i ketë gëzu privilegjet e sistemit komunist Jugoslavë, asë të nuk e ndryshojnë faktet e hidhuna që ka kalu këtë popull, sepse si me honë na jena lodhë
na kanë, si me thonë, na kanë torturu për 50 vite, në një sundim të të mërshëm, që... Ska qenë 50 vite? Gati, 45. Hajtë se. Po, u pasu edhe nga një allë ma i keqë, do me thonë. E o tashti përdojnë me thonë, tashti është koha me justifiku që na kemi pas drejt që ju kemi torturu gjatë aty në 45 vite. Jo, bërë, ka dalë, a do një mundon e herë. Jo, vetëm thonë që jo. Nuk mund është me gjyku barë dhe zi, për shamë, Fadet Hoxhën. Si nuk mund është me, qka... Çka smina me gjyku bërë dhe zi? Se ti, pra në 90-in, pra Kosova përjetoj një lullëzim ekonomike, kulturore, arsimore. Pra që dhim të ajo se nuk mundesh me thonë, nuk mundesh me gjyku Fadel Hoxhën vishë për 45-in, për duhet me gjyku Fadel Hoxhën dhe në fund, pra në fillin të dhjetav. Ku Haran Kovicit nuk është 45-in, dhe më stata gjatë të tejtën se në gjatë të tejtën. Jo, po thëmë për argumentet që shtrohen sërë se flitet për... Exakte, pro s'po flasim vetëm për deri në 45-të. Nuk po flasim për kërë, po flasim deri në fund të pushtetit të ti. Sepse egziston shpesh herë justifikimi ma i mirë, i mbrojt për mbrojtjen e Fadil Hoxhës është që u shtrathu. Jo, moraj, po që trathu prej komunistëve Jugoslavë 45-të, do të krejtë të ta mirë kuptonim, do të hishtë e dur nga pushteti, nga privilegjet që i ka ofru pushteti, edhe gjithë do të pajtueshim, u shtrathu, u shmashtru. U shtrathu dhe isa bëllitin e asëndrejt, apo... Pa, a i ka vazhdu me i gzut gjithë ta funksionet ma tërta në Kosovë deri, kur ka dorë në pozicion politik. Ta shë këto maskaradat e kusht Miloševićit, pas taj në kushtimisht e që i ta pozicion politik. Njitën ko, mundohet mu amnistu Fadil Hoxha se nuk ka qeni vedishëm për gjatë që ka ndohë. Takimin që përmeni blerimi në Skenderaj të Shaban Pëllushës, para se me unisë Shaban Pëllushëa me brigadën e vetë për në Srem, Shaban Pëllushëa ja ka qu edhe kufomat e masakrume, ju thjesht pushkatumet, masakrume para shtëpis ku ka qenë Fadil Hoxha për me a konfirmu masakrat që janë të ndodhë në atre në rajon. Pra për tja dëshmu që nuk mund thirësh të justifikohesh se nuk janë të ndodhë të gjana. Pra, nuk kemi të full këtu për interpretime, kemi të full për fakte. Dhe e mira është që me gjithat në atë kohë shqiptarët kanë mujtë me shkru. Dhe lista e të vramve në Kosovë, e edhe nga radhat partizane jugoslave, fatkecisht, e edhe nga radhat partizane komuniste shqiptare, e edhe nga qetnikët, janë krejt me emër e mbi emër. Pra, nuk flasim këtu këturu, janë vrash që ka që janë vrash që është njërës nuk dina. Janë krejt me emër e mbi emër. Dhe edhe mënyrën e ekzekutimit, sepse përshkatimi ka qenë, si me thonë, përfundimi ma i mirë për atë ku. Sepse jo, shumë pak njërës kanë posë fatin me opëtjesht me opëshkatu. Në Shkenderaj ka qenë një mënyrë ma të mërshë me ekzekutimit. Pikështë? Mënyrë që mos të dëgjohën krisma, dhe të i kanë mbytë me qëkeqë. Njerëzit që kanë arrestu. Po, po. Ma unë kanë mbytë me qëkeqë, ata që kanë arrestu, për mos më dëgjohë krismat gjatë ekzekutimit. Edhe një komend fundit... është një situatë tipike terrorit. E terrorit... Që ka adres, blerim. Që ka adres. Po edhe aja situatët terrorit në zitë revolt. Tjetër. Një revolt, diçka që është krejtësisht e natyrshme për shoqërinë njerëzore. Për mendimin tim, më kishë duk e pa natyrshme nëse nuk kishë reagu kërkush. Dhe jetë terrorit. Plus, se kemi po situatën kur në kryet ati vendi ka qenë njëri i cili kishe një përvojt madhe, në luftimet ndryshme, në betejat ndryshme të asoj kohë, por qështë e është se që e banë problematik pozicionin e Fadil Hoxhës këtë rast. Ajë nuk reagon të kjyrë zhvillipen. Nuk reagon fare. Po, po flasë nga pikpomi atyre të cite konsiderojnë patriot. Njëri nuk reagon. Shikon, nuk kanë dollë vetëm drenicë. Kanë dollë në gjithë Kosovën. Ne adim se në Prishtinë... Po tjetër, po tjetër, Tivari s'ka të bajme drenicë. Në Prishtinë jenë pushkaturët 300 vetë. Po tjetër. Pa gjyqë. Gjilani... Edhe me gjyqë. Edhe me gjyqë ku, edhe ku Fadil Hoxha u këtë gjyqëtorë është. Aja është parë. Edhe asë situatë. Gjilan, Ferizaj, Bej, Prizren, gjithë ku ka pasë ekzekutime masive në emën të asaj të ndjekjes e kolaboracionistëve, në emën të atyre ka pasë. Fadil Hoxha, gjatë këtë soj kohë, është pjesë e asaj maqinerije të madhe e cila po e kryin këtë operacion. Shaban Pëllushëa është thjesht një njëri i cili përpiqet me ndalu.
këtë maqineri vrasëse, me ndalu me ato mjete të cilat i ka pasë. Por natyrisht, kryngritja ti, qështë fillim, është ditë se qëfar fati du të ketë. Për shkak se ka qenë një situatë kur ajë nuk ka pasë shansë aja kryngritje me u zgjeru. Një vetë flijimi. Është dhe tëtë një vetë flijim që me mbrojt atë që mund të mbrohet në ato momente ku Kosova po pushtuaj nga komunistët. Po së më dërgjimi se deshtë në me u përgjish Leo, se ma kena posë edhe debate edhe për figura për rrëdhë atjera historike këtu edhe si me honë, ekziston një farë konsenzusi që kur vlerësohen periudhat caktuara historike, figurat caktuara historike, nuk mund të shkëpusim fragmente caktuara edhe pastaj fundit një figurë historike vlerësohet për tansinë e tij dhe je hunën rezultatet që lënë mbrapa. Jo për fragmente caktuara, se po çe për fragmente caktuara, neve sa të poshtë optoni na del me shumë fragmente pozitive. Domethënë që prej nismetar bashkë me Hasan Prishtinë e Ismail Qemalit për nismen e për pavarësinë e Shqipërisë, e pastaj për përmbytjen e monarkisë përkatësisht sultanatit të perandorisë, e pastaj mbrojtjen e Shkodrës e kështu me radhë, domethënë mirë, po nuk vlerësohen kështu kaq thjesht figurat historike për ndonjë fragment tek e tuk që i ka ardhur ndoshta edhe koha edhe pa qenë kontributi i tij. Domthonë figurat historike vlerësohen për krejt jetën e tyre çka kanë bën në momentet më të vështira. Unë përmenda vetëm disa, besoj që ka edhe plot negative. Po janë të justifikueshme. Kundërshtarët e tij ja përmendin. Po se më ndonjë përkrasje e tij ja përmendin vetë ato pozitive. Jo, kada kada. Nuk ka asnjë gjë pozitive, nuk ka asnjë gjë. Nuk ka asnjë gjë pozitive që mund ta relativizoj krimin që ti marrësh njerëz prej Kosovës në mënyrë të organizuar dhe ti dërgosh ti ekzekutosh në Tiranë. Pak interpretimi është, s'mund pak është interpretimi edhe çështje ai bashkë të tjerë. Ai bashkë të tjerë. Ai bashkë të tjerë. Ne shohim brojtësit e Fadil zakonisht janë njerëz pro bit e ish funksionor. Edhe njerëz që kanë pas përfitime prej sistemit sidomos vitet e 70-të. Patjetër. A disa menaj unë, këtu ju në kunë, si ku gjatë krejtë historisë tonë, 2-3 rryma. Për shambull, në luftën e fundit në Kosovë, e kemi pasë ushtrinë që lirimtare të Kosovës që e ka udhëheqë luftën, edhe në tekstet mësimore të historisë për shkollat fillore e të mesme, e mësojmë veç u që kanë. Kush e fiton luftën e shkon historinë? Ti nuk mësën kërkon për rrymën tjetër, së mësën kërkon për LKQK-n, edhe së mësën kërkon për Farkun. Nisa edhe në luftën e dytë botërore, për 45 vjetë, krit tekstet mësimore të historisë për shkolla fillore të mesme, 45-90, në kanë lodhë vësh për partizanët komunistë. Ti s'ke mësu kërkon për rrymë atjera, s'ke mësu kërkon për lidin e dytë Prizrenit e për Gjafer Devën, që kanë qenë mbështetës Gjermanëve të Italianëve, edhe s'ke mësu kërkon për ata që kanë qenë mbështetës Britanikëve. E ke pas një rrymë, do me thonë, kryezi të Gjakovës. Pas për Shaban Balluzhën s'ke mësu. Po, së për Shaban Balluzhën një ose jo. S'ka pas shansë, pas sot, ti një të në logike ndjekë edhe sot. Ka shumë po, ti sot si mësën kur shë për LKQK-n edhe për Farkun. Që kjo është problemi, ti nuk i mësën rrymat. I ke pas ata që jenë kur me Britanik, ata që jenë kur me Gjerman, me Italian, edhe ata që jenë kur me Sërbe, me Malazes, Fadil Hoxha në krye me ta. Do me thonë që kjo është një pi problemeve. Një sen tjetër, që po du me thonë, e që menaj së është e rëndësishme me u potencu këtu, nuk është vetë heshtja. Kur hina te Fadil Hoxha, mas pari du të më ufu te veprimtaria e ti luftarake 41-43-4. Kjo këtë periud, 41-42-43, jo, veç pak, nas kena për asë një personalitet, nuk kena veç për Fadil Hoxhën e për Shaban Polluzhën s'ka biografi. Veprimtaria luftarake e ti në atë periud është e varë. Po, veç aje ka një ditar, kur Pranvera vënohet, që nështë është mirë me potencu këtu që një pastanje ku e qënë qjelë, ja ka bu akademiku Rezep Qosja, për shkak sa në vitet e 70-a, 80-a, kishte privilegje për ati sistemi, edhe për këtë arsye, ajo është botu në vitet e 70-a, 80-a, botu në disa herë. Fragment nga Elozhej? Kësë po me në vësu. Elozhej e Rezepqosja. Ama arsye apse Rezepqosja sot e më pështet këto, është qaja. Se i ka pas krejt privilegje gjatë viteve 60-a, gjysmës 2 viteve 60-a, viteve 70-a, viteve 80-a, për shkak të relacioneve që i ka pas me Fadilin. A edhe sot, fletë në superlativ për të. Ta shme marë këtë ditarë edhe me e këshyrë, që ka fletë aja ty? Kjo është problematike. A i fletë që është du të me i vra, këndër shtarët e ti politikë? Du më thunë, kriminel, gjak fëtof, ti takova dy mësus në Lipjan, ju dhash urdër me e vra kryetarin e Prishtinës. Kjo është rëndësishme me u potencu në... Se na në për tekstet mësimore të historisë... Si një kryetarë? Ilja Zagushin? Ja, Taher Kolgjinin. Me Kolgjinin, pro. Pse është rëndësishme ti mimsu tri rryma?
Një resht në klasë, që shikim na klasë me tre reshta, një resht lëtbot me Britanikt, me Kryezit, një lëtbot me Zafer Dever, me Gjermant e me Italian, një lëtbot me Fadil Hoxhën e me Partizan, letinëzisim... Një me Saban Polushën se nuk pjenë asë... E, i bojmë katër reshta e pesë reshta, letinëzisim aftësit hulumtuset në zanëzve tonë, letinëzisim aftësit debatuse tyne, edhe jo mi avdhon a një verzion e me thunë që që kjo është e vërteta dhe ditën e mirë. Kjo mërë, letë ketë interpretime, s'ka asë një problem. Po, qysh mërë interpretime? Po, faktet mos na i shtremnoni, dhe qito. Ti qesim edhe ta interpretojmë. Për mund, për shambull, Fadil Hoxha nështë ashtë patriot. Për ty jo të rafarë, se kejta nasi e tas. Po, kjo sistemi referencave vlerove, marët se qka konsideron patriotizm ti dhe qka... Qka konsideroj one, nuk është për ty patriotizm edhe anasi e tas, ha? Janë koncepte shumë të komplikume. Komplikume. Po, që ta, on konsideroj se... Vesh të vazhdoj se po du mi thonë edhe disonsane që janë të rëndësishme. Përveç ditanit luftës, për shkak se për mua është e rëndësishme që kjo kur ai jep urna për me vrarë kundërshtar politik dhe kjo nuk potencohet dhe nuk debatohet kur në shoqërinë tonë. Sa një tjetër, këta për krasit e tij ajo hapi një merit shumë të madhe për Bujanin. Rezolutën e Bujanit ku aty është një nen ku thuhet se Kosova dëshiron, më thon, me u bashku me Shqipërinë. Mirë, por nuk përmendet kërkon. Kjo bashkëtet. Nuk mendet kërkon që kjo ka ardhur 3 muaj mas lidhjes të Prizrenit edhe kuvendit që lidhja e dytë e Prizrenit e ka marrë në Prizren 7 orë të vitit 1943, e ku programi i kësaj lidhje ka qenë bashkimi i Kosovës dhe viset e tjera të banume me Shqiptar me shtetin e Shqipënisë. Bile Sama Dërlevic e jep një intervjiz kër e pysin pse ndodhi kjo kryengritja e Shaban Polushës atje, thot kjo ka ndodhë ekskluzivisht për arsye se kë dhe bashkëluftëtarët e ti ka ndasht me realizu programin e lidhjes dytë Prizrenit. Mirë, po çka është më rëndësi mu përmend te Bujani, që këta kundërshtarët nuk ja potencojnë, është shumë e rëndësishme. Çka është e rëndësishme? Që ky Fadil Hoxha, bashkë me dostat e vetë që e kanë bërë rezolutën e Bujanit, në vitin 1945, në korrekt në kuvendin e Prizrenit, kanë votu që Kosova me ju bashku Serbisë. Edhe këto nuk mundesh me e mohu. Ku ishtë Fadil Hoxha? Po në vitin 1943-44, kur ndodhë rezoluta e Bujanit, janë 3-4 indikacione që Serbia s'ka me pranua atë rezolutë. Do me thonë edhe qatë nenë për mu bashku Kosova me Shqipninë. Sa një parë është që njeri i dy dora e djathë të Titos, Milovan Gjilas, ju që një letër këtyne si e kanë miratu rezolutën e Bujanit. Edhe i thotë, mos hinin këta tripat e ndryshimit kufive me Shqipnisë e Jugoslavisë, sepse kjo veç ju konvenon pushtuzve nazifashist për mëna përqa. Mande edhe Kardeli ju që një letër dhe ju thot që e dim që Kosovës i takon e drejta për vetë vendosje, po të i pas parasysh rëtharat e mbrençme e tjashtme, nuk është mirë me u bashku. Pse Fadil Hoxha nuk reagoj për këto? Pse nuk reagoj kër ndodhi administrimi ushtarak? Pse nuk reagoj që ta ky masakra e Tivarit? Pse nuk reagoj mbi gjitha për strelishtën këto që ishte një lagja e fundit e Prishtinës që klik, ku fillon atje Tokbashqja edhe Gërmia mandej, ku pushkatun 300 njerëz. Disa prej tyne edhe me gjyq në salën e gjimnazit Sami Frashi në Prishtinë ka pas gjyq të kundërshtarëve politik. Ku gjyqtar ka qenë kë... Ta shumë kujtohet em, Ali Shukria e gjykatë Gjavit Nimani. Të dytë kanë qenë shoke bashkëluftëtarë të ngushtë Fadil Hoxhës. Pse Fadil Hoxha nuk reagoj kur ndodhen këto. Ku ishte Fadil Hoxha? Dhe me thonë gjatë këtë qësoj periude për 20 vjetë, deri sa ra regjimi Rankovicit, kjo nuk e qeli gojen asë njëherë. Demonstratat e vitit 1968, kjo i cilësoj si shoviniste, joves nacionaliste, secesioniste, iridentiste, po dhe shoviniste, njësoj edhe atut vitit 1981 i ka vlerësu me termat ma tash për të mundshëm. Mirë po, na nuk e kina studiu Fadil Hoxhën, përveç veprave që u përmendën këtu maherët, do me thonë, kur Prandera Vonote dhe libri vetën surojt Fadil Hoxhën vetën e parë, është edhe një sen i mirë që është bërë në vitit 1985-86, ku krejt shkrimet e ti, krejt intervistat e ti, edhe krejt fjalimet e ti jënë botu në trivëllime, jemi në shtëpin tonë me titullin. Mirë, por na nuk e kemi studiu këto. është një studiu se Gjermane, e cila ka shku në arkivat, e ka mësu gjuën Shqipe dhe gjuën Sërbe, edhe e ka studiu dhe primtarin politike ti, edhe aja ka disa publikime, edhe aja mund ka thonë personalisht që kë mbrenda atje, e ka mbrojt qështën e Kosovës dhe drejtate shqiptarve ma mirë s'ka ku shkanë. Një t'in senet të Adem Demasi. Në për takimet e
Ka kanë partisë komuniste, jo, takime zyrtare. Jo, ka shku ka studiu, më zbaj gare, se nuk kemi këtë për në kajnë. Jo, po në kajnë, nëse për në kajnë, për në interesant. Ale mirë që për në kajnë, për në kajnë, këra prejtu, se për në kajnë, për në kajnë, Kajnë. E mirë kësë kjo e Jusufit kumbrë, më i melëshu, mrena në takime të partisë komuniste që Jugoslavisë, takime të sheverisë, në forume politike ku është diskutu, ku e në konë me dyrë të mbyllëna. Jo, po që është një më rëndësisë, du të me pasna edhe këto në parasysh. Ti për shembull e ki njënin për njerëzve që ka vujt mas shumë ti në qatë rezim, e që është Adem Demaci, e që i ka bëhë 10.000 ditë burgë, e që në vitin 1958, kur e kanë arrestu, ja ka pranu në gjukacit Kaluzerovic, Adem Demaci, në Prishtinë qëtu, i ka thonë, po, unë kom dasht me evra, Fadil Hoxha. Edhe mi thonë, ku ishte ti kur ndodhi aksioni i armëve, ku ishte ti kur ndodhi shpërngulja shqiptarëve për në Turqi, ku ishte ti kur u pushkatun nacionalistat më të mëdhaj shqiptarë të Kosovës? Po shtetë, me këtë pyetje thotë kam dashur më apo. Mirë, po çka thotë Adem Demaci? Mirë, po çka thotë Adem Demaci mas vitit 1999 për Fadil Hoxhën? Fjalët më të mira. Thotë është e vërtetë që ai problemi që ka te Adem Demaci. Jo, më s'ka dha. Më s'ka dha. Më s'ka reduktoj pa cenat Adem Demaci. Reduktoj unë vetë po i çes këtu për debat. Pa Adem ka qenë vetë diktimi e tij. Ai ka të drejtë apo jo? Folja kjo nuk është justifikim. Jo, nuk e ka fal ai. Ai thotë se ai mum ka kundërshtu, mi ka thënë fjalët matrona. Për demonstratat e 68-81 po ashtu ka përdorë gjuhë shumë tron, mirë po, çështjen e Kosovës e ka mbrojt atje në forumet sërbe, jugoslave, që është mas mire. Këti në qizume me zojë me figurë. Adem Demaci. Unë menoj që na duhet me studiu jetën edhe veprën e ti. Duhet me ufut. Po, është mirë për sotë të mjani, se dhe sotë të pajapim një kontribut, na për mjani, se dhe me studiu jetën edhe veprën e ti. Duke po të një në gjem, të është i ktheve ndryshë, po, kur Zeni tha, që është i interpretimesh? Pra, edhe këtë kë kontekstit, nëse shojmë se si o mbrojt Fadil Hoxha, pra o mbrojt prej pasardhësve direkt, ose familjarë ti, pra që sot kanë një peshë publike, ose njerëzve të sistemit të, ose të kësakit, pra njerëz që familjarë që i kanë pasë prindrit, pra funksionarë të ishë Jugoslavisë. Pra për duket tash ka herë në raporti me historinë, ose me ato qëfar ka ndodhë, pas luftës dytë botërore, gjatë regjimit Jugoslav, ka të si i farë qështi personale, pra, më mbrojt, që ajo për judh, duke janë ashkalu, pas taj, kretë edhe gjonat e këqia që ka ndodhë, ose përgjithsin që nuk kam listohet, as Fadili, as të tjiret, direkte ose indirekte, që ka ndodhë, pra, për plët gjare që u përmendën këtu prej, vrasjeve të kundërshtarëve politik me njëherë pas përfundimit të luftës me gjyqje pa gjyqje, e deri të përndjekje e shqiptarëve burgosja deri në fund, pra deri në demonstratat të Athenitës. Që unë për ju pys juve si panelist, a kini jetu ndo njëherë në një shëqni ku nuk lejohet fjale e lirë? Ju si persona, a keni jetu me një ambjen shëqnor ku nuk ka gazeta të panvaruna, gazetarit të panvarun, ku nuk ka medium edhe ku nuk ka diskutim ku mundesh me kritiku i qeverin. A keni jetu bilin një dit, si njerëz, si qenje njerëzore të vetëdijshme, si qenje njerëzore të vetëdijshme, a keni jetu një dit, në një regjim ku ti thjesht nuk u zën as në ambient farefisnor, nuk u zën me kritiku pushtetin. Me qenë se kritika ndaj pushtetit dënohet me burg, e nëse pushteti ka qef, dënohet edhe me vrasje. E që këtë gjykë s'ka jetu. Edhe atër Një numër të konsiderushëm të vjetëve kom jetu në një ambient shoqënor, ku është e kuptueshme dhe e natyrshme mos me ekzistu shprehja e lirë. Ai ambient e ka pas e emnin Jugoslavi. Jugoslavia ka qenë ofendim kulturor, ideologjik, politik, historik, ofendim, anash nacionalizmin, anash përkatësit komptare, anash shovenizmin,
Jugoslavia ka qenë një vend primitiv. Jugoslavia e Josip Brozit ka qenë vend primitiv, i sundun prej strukturave primitive të popujve balkanik, të cilat mbi të gjitha e kanë urrejt ndryshimin, zhvillimin edhe progresin. Ka ekzistu urrejtje ndaj saj, kushdo që ja u përmend Jugoslavin, edhe thot që Jugoslavia ka pas kulturë, letërsi, kinematografi, muzikë, sonë të për ju thëmë, krejt ato që kanë vlejt Jugoslavi, kanë qenë produkte të disidencës kulturore, edhe ata njerës gjithmonë jënë kërsnu o me burg, o me vrasje. Nuk ka film të hajrit që jënë banë vullin e Jugoslavis, regjisorit cilit nuk ka qeni kërsnum e shpesher edhe i dënum me burg. Si Lazar Stojanovic. Shembul, nuk ka letërsi të hajrit, qëfare është për shembul romanet e Danilo Kish, që nuk jënë botu me 100 gazepe edhe ku autori nuk është kërsnu me burg, të mos i hymë muzikës bashkohore për pjekjeve. Qaqë ka qenë Jugoslavia, vend primitiv, qaqë kanë egzistun, të edhe njerës që kanë dosht me flok atë primitivizm. Unë me ndëj që njerëzit si une kanë qenë pjesë e qasaj fryme. Dëshira me flok një primitivizm, një mendësi ideologike, politike, historike, po budallëqët që i kemi mësu në anë histori, në shkollë filore, e në shkollë të mesme, ato jënë sëtë pabesushme për juve si gjenerata të reja. Jënë pabesushme. Ata që je lavdoj një Jugoslavinë sëtë, ata me siguri mundër me qenë njërë që ka njëtu mirë në atë kohë. Vish me jetu mirë me një vend, ku nuk mundësh mu shprej lirëshmë, ku nuk ka mediat lira e as ide që ato me thonë me konë mediumi i lirë dhe shpreja e lirë. Ata që je lavdojnë dhe ndijen mirë në qatë ambjentë, ata e njerës dhe grupe shoqënore me cilat duhet mu marë dikush tjetër pos neve. Ata ka nevoj për ndihmë profesionale. Që e din fund? Ndihmë profesionale. Që e din fund? Ta shqyresh. Nëse je funksionar i një regjimi tilë, edhe mundohesh mu mbajt menë si njëri cili ka qenë modest, si njëri cili nuk ka uzurpu e nuk ka zhvat e nuk ka privatizu, e besa nuk ka bo as vikendica e nuk ka pos jahta, se sëd, se gjallë jemi na, sëd une, shohë mënyrën që shka njëherë mundohen mu amnistu funksionartë Jugoslavë, e ajo është këta së që në konë hajna si kur këta të sotit. E kanë pas ka i shtëpi, thonjë, maksimum. Kanë i banet. Nëse rasisht ju thojnë që shtu... Nëse rasisht ju thojnë që shtu... Amanet pja u lohë sonte. A ti shka i thunë? Ata kanë pas pushtet mbi jetë na të njerëzve. Ndoshta Fadil Hoxha, Gjavit Nimani e Josip Brozi nuk pas kanë pas shumë johta. Ata kanë pas mundësime të vro. Kanë pas mundësime të burgosë. Kanë pas mundësi që për pikë qefit, nëse nuk i pëlqenë njëra që shti fletë dhe me ndënë, kanë pas mundësi me qukat në 30 vjetë në burg. Edhe me ta farumë, edhe familje. Dhe kanë shpëtëzohë. E ajo pushtet më i malë, se krejt jahtat, se krejt jahtat, e krejt vilat, e krejt tokat. Pushtetin mbi jetë në atë njerëzve. Regjimet e tila, despotike, diktatoriale, unë me ndoj bota i ka dënu. Na nuk i kem dënu, edhe kur e kom pashi, na nuk jemi në gjendje me dënu regjime tila, unë e kom pashi problemi mo nuk është te ato regjime, po problemi është te na, si shëqni. Edhe prej asaj kohë, prej se ka dështu lustracionin Kosovë, unë e kom pashi, na këtu kemi punë me një formë të mendimit shëqnor, që është në gjendje të stërkeqet deri natë masë, sa që me amnistu, me lavdu, me përkrahë dhe me shkru libra, për një regjim edhe për një kohë ku ti s'ki guxu jo me fol lirshëm, po me mendu lirshëm, ku krejt botat ka këqyr ty që nuk guxon mi këqyr në sy njerëzit cilët jonë funksionar politik, nuk guxon mi këqyr në sy dikon për cilin thuhet që punon shërbim të sigurimit. Ju faleminderit. Jo, të më në... Më shkurim me dolë më ullë ka bërgjë me pa probleme. Po mesej të arvisht du të me e prej që të kësoj pjesë. Kësha fëk me ullë a dhe i lirësht në tonën e paneli. Dërba me të rëhu me vendosë prapë dhe njerë dëbotë një kontekst pak ma i së brekt. Absolutisht,
duket që dhonat faktografike janë shumë qarta dhe të dy figurat, edhe të Fadil Hoxhës edhe të Shabon Pëllushës, qartësohen duke marrë me radhë si tush dhonat faktografike për jetën dhe për veprimtarinë e tyre. Është me rëndësi të evokojmë një episod prej veprimtarisë Shabonit, e cilën në 1923, në fund të 43-s, në fund të 43-s, në dimër 43-44, atër kur Italia fashiste ka kapitulu dhe ka një boshllëk të pushtetit, forcat sërbe qetnike mësyn në veri përëndim zonat banume me shqiptarë në pazarën e ri, në Novi Pazar. Perfekti kohës i pazarit të ri, Aqif Blyta u kërkon ndim Shaban Pëllushës dhe këj bashkë me Aziz Zhelivodën, që ma vundë të këthet në një emër shumë njoftën, si tush, ndoshta kaqaku i fundit, i kulturës e levizis kaqaku, më mirë me thonë. I balkon. Krejt balkonën, që vdes tek 96 në Mosgabaj, u shkojnë në ndim edhe mbrin me pamundësu hyrjen dëpërtimin e qetnikve sërbë për me shkaktu masakra në pazar të ri. Në 1924-ën, komandanti i armatës Jugoslave urdhëron komandantin e forcave para ushtarake, Draža Mihajlovićin, me likuidu të gjithë shqiptarë cilët ishin pjesë e ushtrisë Jugoslave. Dvedishëm që do të Jugoslavia po pushtohet prej Gjermanisë dhe që këta njerëz të armatosur mund të kthehen në një forcë efektive në teren që është e pakontrolueshme. Dhe këtu del në skenë fakt Shaban Pëllusha. Diçka është me rëndësi thuhet e përmendi Jusufin në fillim të misionit, që ta që Vadilin këtë ku ishte në mosh 3. Në onë tjetër e kemi Shabonin mosh këtë shtym, ka linë në 1870 dhe është 70 vjeç në luftën e dytë botërore. Fadil Hoxha 25 vjeç. Dhe nuk duket 41. Është një dhon jo e parëndësishme. Le të themi fakti që kemi një person e tha 25 vjeç nuk e konsideru fort i ri, që është konsideruar sot. Do të ishte dikush që ish pjek si tush, ish pjek nga jeta dhe në këtë kohë, në 1924-ën, kemi një kuvend që ndodhet pikërisht në kullën e Shaban Pëllushës. Dhe ai zgjedhet si tush për herë të parë një varfurme lider, një kuvend me pak më shumë se 100 delegat, i pasum Shaboni prej miftar bajraktorit. Laush. Kuvendi Laushës është. Jo, është i pari. I pari në kullat Shabonit, ku formohet edhe shtobi për gjithë shumë ushtarak, ku Shaboni caktuat komandant i tina. Me 10 prill 1941, ky thret një mledit shtobit Shaboni dhe themelon një sitin e ti Shqiponja, që ka këtë jamën për me mbrojt Kosovën, njësit këj cili është i përbon për i dikur atë 1000 ushtarë të ndonë në 5 batalione. Batalione këto cilat kërësisht jënë të shtrimë në Drenicë. Kemi në Laush me batalionin e parë drejtun për Jalil Bajraktarit, në Prekaz për Isa Zëmberit, në Polac për Zukconit, në Galic për Rifat Galicës edhe në Dobroshec për Istref Temës. Në këtë kohë, Shaban Pëllusha sulmon stacionin e policisë në Prëllëvc, dhe veç pak ditë më pas, sulmon edhe Skënderojnë, dhe më rrinë me e qliru një varfur me Skënderojnë, dhe kryon një zonë të lirë në Drenicë. Këtë pushtet të tia ishë frytëzën, edhe kemi hapin e disa shkollave shqipe, ku kemi edhe mësus shqiptarë, me stynë ndoshta qoftë edhe veç për Kureshtit, ta përmendim që ka qenë Shaban Jashari, babaja dhe me Homs Jasharit. Me 10 nëntor 1924-ën, Laush në oborën e Sefer Haqjis, kemi një kuvend me rrëth 150 bura, ku, si me thonë, rivendoset pozicionin një farfurme i Shabonit, edhe këto e kemi, mandej, veç pak kohë mas, e kemi një ndoshat qarin e por një farfurme direkte të Shabonit me komunist, kur në 24-ën, djetor, aj, po thuj se ka cafytet edhe fizikisht me Ali Shukrin në një fjalim publik, ku a i thot që Ali Shukria thot na e fitum luftën, paka shumë thot për imposhtum nazist, tash kreqka na duhet është në bashku me dhe temi forcat si motra partizane, sërbë dhe malezize. Shaban Pëllusha është kategorisht kunder, edhe për shkak më sarojmë u theksu këtu që popullë shqiptare Kosovës e kishë në ndërdijen e ti, zëtush, përvojen edhe të luftrave balkanike që disi është një për epizodeve ma të të mërshme në historinë moderne shqiptareve që qytetresht ka ngejë disi i pa trajtum dhe shtë mjaftushëm, brenda 2 mujve i kemi 25.000 viktima vetëm në krajinën e Kosovës në tetorë, në nëntorë
e 12-tës. Dhe vim në një pikë që është janari 25-tës, janar shkurt, kur është kulmi një farfurme i veprimtarisë së Shabanit, duke qenë një personalitet i cili ka dikun rreth 1800 njerëz, si tu shtarmatosu, në komandën e ti, një forcë mjaftueshëm efektive për kohën, ka një përpjekje për i partizanëve komunist Jugoslav me disi me fut nën, me fut nën kontrol. Dhe në bisedime të Skëndrojit dhe të Mitrovicës, bisedime në disa raunde, kështu me thonë dështasët, cilat dështojnë me 5 janar, me 6 janar në Mitrovicë, ku tema kryesore është përcaktimi i statusit brigadës Drenicës. Çfarë statusit do të ketë kjo brigadë? Shaban Pulluzha ka ngulë që brigadë Drenicës me ngel një brigadë pavarur, një brigadë autonome cila luftën thjesht për qlirimin e Kosovës dhe të hapsirës përgjithësi shqiptare dhe për një bashkim ose unifikim politik. Ai ka ngulë në gjitha mbledhjet me intensifiku që farë dodoj përpjekje, qoftë ushtarake dhe qoftë politike, për me i shpje për para vendimet e konferences së Bujanit. Me 12 janar në 1925, jemë bisedimet ftohet për bisedime në Skëndraj, me 14 janar në bëhën këto bisedime mes Shabanit, dhe këto, që ta përmendim, këftes vjen direkt për i Fadil Hoxhës. Në mund është një për i rasteve, kur dy personajët për cilat nga përflasëm sët, takohen me njën i tjetën. Fadili i kërkën Shabanit me zhjell statusin e brigadës Drenicës dhe Shabanit, cili me sa duket e kishtë të vështirë si tush me besu ato që ka pëndullë në teren, sepse në u dhe si për a i vrenë që ujna të lumit klin jenë skuq për i gjakot, edhe shpjenë u shtarët e ti me kontrolu lumin, dhe ata gjenë brenda ditës 157 kufoma. E përmendi Jusufi maherët që në bisedime ai i kërkën në shtarëve të vetë, mi marë 7 kufoma dhe mi fut brenda si tush, edhe mi po Fadili. Me 14 janar 1925, me zdit, në ora 13 mbledhet shtabi operativ sërb, edhe mbohën bisedime në shtëpinë Dušan Drašković-it, aty ku ish i vendosun shtabi Ali Shukris, edhe menoj që është një epizodev që sharon shumë mirë të dy figura. E kemi Shaban Pulluzhën, e cilin kra ka qoftë barektor në Laushën, qoftë gjithë emnat si tush janë shqiptar, lider, tribun unë të Drenicës. Këtë foto është Pavle Jovićević, do më thonë që është në kom, edhe Fadil Hoxha që është në ullën, pra edhe që si mas një pretendimi që këto e një prej fotografive autentike të atyre ditëve, pra para se me fillu kryngritja edhe rridhimisht dhe vrasja e Shaban Pulluzhës në Drenicë. Për interesant Shabanin, këtë akim është sitush mes lider shtjerë shqiptarë të zonës, Fadili shkon me Krsto Filipovićin edhe me Fadil Vukshin, dhe është një takim sitush i tensionu mi acërume, dhe ku ata në një pipikav për cilën mirën vesh që me 23 janarë, dhe të të masë, dhe rrëdhe ditësh me u taku në Podujev për një farë bisedime se tush finale mes tyne. Me 16 janar 25 në para se munis për Podujev, Shaboni, që duket një lider në fakt shumë energjik për kuën, edhe për moshën e ti, më bënë sërish mledje në Drenicë, dënë që fillimisht më usharu me përkrasit e ti për pikat kuaj ka me këngull në Podujev dhe njëse drejt Podujevës. Më brinatje, forcat e ti shtohen gjatë rrugës, njerës për i fshatrave të Prishtinës edhe fshatrave të Podijeves, në për cilat kalën Shaboni, i bashkohen Shabonit, mirë pritët në Podijev, edhe a i mbrin me 23 janar në 25 në Podijev. Bisedimet dështojnë, Fadili paka shumë e sabotën, në fakt, takimin me Shabonin, edhe i thëtë, ngutët, thëtë, meri ushtarët e tu dhe shkën ku shumë lisë, e ka disa dhe që po të pretë të treni, thëtë, të Simon nuk po bindesh. Janë disa lider tjerë për që i lokalcilt shprehen dyshime, edhe Shaboni vetë, dhe në ato epizodet që i përmendi edhe Blerimi, dhe mund që këta kthehen edhe pikrisht në fshatrat e Prishtinës, në Barilev. Konfrontimi parë aty përndodhë. Ky shpall luftë Jugoslavisë së Titus, dhe diçka që është e fundit në është ta shumë rëndësi më thonë,
me shumë gjosë, është mështon për i disa historiande, po mbetet, do shta, më sëqaru ma mi, për më konsolidu si, si një loj statusi, levizja e Shaban Polluzhës. Është parë si levizja parë antikomuniste në Europë pas luftës dytë botërore. Ok, më ndryhë e pasaj Blerimi se... Veç shkurt, se mirë që maherët Blerimi tash durimi i banën si me hëndo një kronologi, mirë po me gjithat nuk duhet me haru edhe diçka tjetër, dhe më hëndë se zakonisht po flasim për Shabanin, e vërtit që e ka qenë në moshën e vrasjes dikun 74 vjeqar, pro absolutisht i shtim në moshë, si do mos kërë kemë parasysh që në ato rethona 74 vjeq, vërtit ka qenë shumë i vjetër, sepse mosha mesatare vdekjes ka qenë shumë ma ullët, mirë po nuk duhet me konceptu Shabanin tjesht si një plak që atu që ka funksionu me do teka e me do komita, po ka qenë njërë zakonisht i organizum, pro im të full për një njëri që është i përfshim edhe në luftën e parë botërore me gjithë se historia nuk e ka sqaru mirë, po pikrish se bashkë në fshatin e ti ka qenë e ndonë teritori austro-hungarez dhe teritori bulgar në gjatë kohës së luftës parë botërore dhe Shaboni nuk ka qenë i ri në atë kohë, pas të ka pasë edhe raporte me Azembejten, ka pasë takime edhe me Zogun. Jo, bashkë të mirë. Parësy e ndryshme, po ka pasë raport. Edhe, do më hanë, ka pasë, thua që ka pasë edhe kontakte me Zogun, do më për ta informu për situatë, po vërën e ilegalitetit. Vite 30 ka ikë Shqipëri. Aratisët. Pa rëzikon me arrestu. Po e më të folë me një njëri që ka pasë përvoja të jarëzakonshme, do më hanë gjatë jetës së ti, dhe normalisht që në fond të për me më poshtë një përsan të tilë, do është mu bashku komunistët Jugoslavë, ku përfshihen Shqiptarët, Serbet, Macedonët, Malazezet, komunistët e Shqipëris, edhe qëtnikët sërb, për më marë me brigadët. Dhe një këndërshtit vogël me Blerimin, se e zvogloj pak, është e vërtet që në kullat ku ka luftu edhe ora ka vdek Shaban Polluzha në momentet e fundit, nuk ka pas shumë luftetar, po mos haroni që Shaban Polluzha ka pas fundin shumë të hapur, dhe më hoprej i murgës atje, e deri në tërstenik këtu. Dhe e fundit, oke Blerim, edhe e fundit që përëtem, nuk është fermi i hynë hak Mehmet Gradicës. Sepse me gjithësën momentet e fundit... Po, me gjithësën momentet e fundit... Me gjithësën momentet e fundit i është bashku Shaban Polluzhës. Po, pa tjetër. Edhe ideologikisht tjetër. Pa tjetër. Edhe me raporte jo të mëzit. Pa tjetër, po me gjithat, Mehmet Gradica ka qenë një oficer i profesionist. Një oficer profesionist, me gjithësën me vënesi është bashku Shaban Polluzhës, është dërë faktorët kryesor që si me hokër ngritja Shaban Polluzhës ka mujtë me rezistu edhe e para ka mujtë mi qarë rëthimet strategjite Mehmet Gradicës se kanë bo një gjatë tilë njëhet ajo strategjia ti për kalimin e urave do më thonë që janë absolutisht strategji shkollore pra të mësume, nuk janë thjesht strategji popullore o shtarok e kështu që o shumë rëndësimu për me Mehmet Gradicës edhe kontributi ti për me për shtrejnë ndryshe pytin për këtë aspektin qysh personalisht për i qasën pasaj edhe interpretimit të figurave dhe të fakteve historike, bje fjallat e rasti Shaban Polluzhës, e përmendit Zeni, vëmduket që Kosova ka, pra presidenti i Kosovës, e ka shpallë hero, në vitin 2009. Për shka se bjen atje. Po, edhe një prej arsyeve që është spekulu gjithmonë se pse PDK-ja u lidhë me ose i japin i farë ndërimi Fadel Hoxhës e jo Shaban Polluzhës, lidhej me dy fakte. E para që Fadel Hoxha njëhe i presin i prim bështetësve publik për i të parve të UQK-s, edhe dyta për faktin që të pasarës të Shaban Polluzhës ishin me LDK-n, pra... Politika... Po, me prejarësyrë të thonë, pse PDK-ja nuk e ka ndërru si duhet Shaban Polluzhën në njerë pashtu, të dhe shpërkash se disa për i pasarës dhe saj kanë qenë të afërt me Shaban Polluzhën. Shpërkash që ato se qyshi shojmë na personalisht edhe privatisht i qasëm kësaj qyshtje. Edhe politika gjithmoni përdorin figurat historike, njërët historike, jo për ta nëzirë në sheshtë vërtetën atyre figurave ose atyre nxarje, po për t'i përdorë atyre nxarje figura për pushtetin e vetë. Kështu që unë konsideroj se nuk mund t'a marim si relevante në aspektin historiografik atë që ka bërë PDK-ja ose që ka bërë Fatmir
fatmir se diu. Aja që është rëndësish... Po, tregon një tendencë. Jo, edhe tregon për domët që për e mënë shoshnis të fabriku realitit e historike e jëtë dungë. Aja që është rëndësish për dungë e potencëj, ma herë, do thotë Fadil Hoxha, do thotë përveç ati dimenzionit që ka hesht në situata të caktuara ndaj krimeve që ka bon regjimi Jugoslav, aja ka qenë pjesë ati regjimi, do thotë. Regjimi Jugoslav ka qenë pjesë regjimeve totalitare, komuniste, të cilat në tërsin e tyre, do të gjatë shekullit 20, prej vitit 1917, deri kur ka ra e mori Berlinit, logaritet që i kanë vrarë rrët 90 milion njerës. Bashkimin sovjetik, regjimet komuniste, Kina, do të duke qenë aj pjesë një funksionar i rëndësishëm në një provincë të caktuar të një regjimit rëndësishëm, do të daj nuk mund të amnistohet. Do të nuk mund të rehabilitohet, sepse ideologjia, regjimi, forma sistemit politik, të cilit aj i ka shërby, natyrisht që ka bërë krimet e mla. Qa është rëndësishme të Shaban Pëllusha, do të të? Është rëndësishme se ne kemi një njeri i cilin një situatë të zhëmë, të ertë, të paqartë, kaotike, kur nuk dihet kush ka është realisht. Për krejtë Evropën. Për krejtë Evropën. Do të të ajë mba një pozicion që asë nuk është pro-nazist, se e ka pas probleme, do të konkretisht me Mehmet Gradicën, por nuk është asë komunist. Do të është divar... Për kam përflet? Po është divar, do të një situatë. Se shiko është një situatë, basi këthejt Shaban Pëllusha për i Podujeve, fillojnë luftimet, drenicën një pjesë të fushës të Kosovës, kështu më rallë, Mehmet Gradisa është jashtë luftimeve me grupin e ti. Sepse kanë të prishën me njënë tjetërën. Edhe tash njerëzit rrëtë Shaban Pëllusha, dhe të shkjo është momenti kur të me u bashku. Me u bashku edhe Shaban Pëllusha pajtohet që me u bashku, me u pajtu me Mehmet Gradisën edhe me vazhdu luftën. Kur vjen Mehmet Gradisa me u pajtu me Shabanin, ajë me veti ka dy oficer Gjerman. Të cilët këshin betun të më onë, pa u tërhek me Gjaferdeve në me, të më dy oficer Gjerman. Dëshmitarë të okullarë, të cëtë kanë qenë nga sojnë gjallje, thonë se Shaban Pëllusha ka thonë, onë të pranoj të ju në brigatë, por me kusht që me i largu ata dy Gjermanë, se ata nuk i pranoj në formacionin tim luftarak. Nuk i pranoj, sepse onë nuk jam me ta. Edhe Mehmet Gradica u detyrua ta dy Gjermanë me i largu, i kanë quë dhe tëtë në një qetë tjetër që supozohë që është e bunjakve të Samadrejgjës, edhe aty pastaj, kur jenë pajtu, Mehmet Gradica i ka marë përsi për operacionë, që përmendi Jusufi, edhe në fund, dy veprimtarë, dhe mëhon, dy luftetarë të cilë për shumë vite kanë qenë në kundërshtime, tash pra me njën i tjetërin, në fund bashkohën, dhe ndajnë fund të jetin fatë, më në vritën zbashku, në një kullë, në fshatën, pa në një kullë, në tërstenik, një të në ditë, të tëtë, sepse i kanë gjytë me topa, sepse s'kanë mujtë me uafru, pas ditën e 21 shkurtit kanë arë artilleria e randë, se artilleria e randë ka arë pas një momentit dramatik, kur një për komandantëve të krysor, partizanëve, komunistëve, Petar Brajovic plagoset rëndë, në qatë betejër, i ka humbë këmbët. Një për i komandantëve ma të lartë, do shta ma i lartë se Fadil Hoxha në të kuka që. E ka morë pjesë në të betejë dhe është plagosë, ka unë këmbët. Edhe silin... E silin artillerin, po e silin artillerin edhe fillon me granatu. Edhe aty pastaj ta plagosë në rëndë në tërheqësi për vdesin. Vdesin të dy. Po e potencijë, do të të është për të vlerësu kjo. Një njëri i cili të thotë ma në distancë kritike me komunismit. Edhe ka një farë busullë, në treqat si kohët shumë kërbolt, këtë kaotike. Por edhe distancë kritike me... Asme fascistat, asme komunistat. Asme britanik. E jo, kjo me britanike të egzistën një hipotezë interesante. Nuk ka dëshmi, jo. Nuk ka dëshmi, s'ka. Me gjithse, krejtë marveshjet, me britanik, kjo vazhëmisht të ngullë,
në pikën e 2-3 gjithmonë ja, kohë ide me njoftuar nga amerikanët. Ja, njoftu çka po thonë. Edhe bajraktari Laushës. Po, ekziston një hipotezë edhe të bajraktarëve atje në vendin e Shqipërisë. Vetëm njëri me cilin Drenis kanë komunikuar britanik ka qenë bajraktari. Jo, vetëm ekziston një hipotezë që bajraktari Laushës se të përbani këta kanë qenë një shtab që kanë drejtuar kur ngritjen. Edhe por me siguru përkrojnë nga mëngon. Me që kjo, me nëjë që nështë ta ishkon me rëndësi, nështë ta sështë të rëndësishme, por nështë ta adhë është të rëndësishme, s'pe di po për thamë. Nështë i dina për në luftën e fundit, sa e mbra, po edhe ndo zana kështu qarkullojnë për numrin e dvranve, edhe edhe për numrin e ushtarve. Për shumë, Malkol mi thot që i ka pas dikur në rëth 8.000 ushtar, shavan për luzha, me zgraditën bashk, kurse, jo, të kjo momenti vendimtar, po flasë një situata... Kasë një të vendimi po, Fadil Hoxhës, kurse, kur ka si zë... Qërë vetëm Drenicës. Po, e përmen që ka shku... Ka shku që orrit numri ka shku dhe deri të 20.000 se ju kam bashku dhe banor lokal zonave ku ka pas luftime, thëtaj. Po, vishë më sama që egziston oni... Sava Dërlevic, që u konë komandanti i administrimit ushtarak, thot, ata i kam pas 20.000 ushtarë. Për Shaban Pëllushën e për shtarë. Kurse, na, thot, i kemi pas 40.000 partizanë që kanë luftu, ai nuk japë dhona për shifrat e dvranëve në radhët e luftëtarëve që aban pëllushës, po japë shifra për dvrartë në radhët e forcave që i ka komanduve. Ai thotë, na më kanë vra 700 partizanë aty. Në qatë aksion kundër Shaban Pëllushës dhe 1300 thotë na e më plagosë, kushtë e 700 jenë vra. Po është interesant, vitet e 70-a ka ndodhë, në fakt në fund viteve 70-a, në fillim viteve 80-a, ndodhë një debat mes Spasoje Gjakovic, që ka qenë shefi Oznas këtu. Aj, poshtër. Spasoje Gjakovic, ku kësaj poshtër? Ky ka pas një debat me Mahmut Bakalin, dhe Mahmut Bakali i thot që saj keni vra, thot ju, Ozna në Kosovë, 12.000 a 13.000. Edhe Spasoje Gjakovic i qenë një letër Mahmut Bakalit, më ndaj gjatë dikun 40 faqe, e përment dhe me Mehmet Kraja dikun, po edhe Baton Haxhiu të kjo libri që ka bo për Mahmut Bakalin, edhe aje pranon që të 1274 i kemi vra. Do me thone pranon, Spasoje Gjakovic i kemi vra 1274 persona. Po, nëjse se nështë aktu nuk jenë shumë, po një sen dhe shta me thonë për fund krejt, të kjo, qësh me thonë antë pozitive ti, një antë pozitive që ja përmendin edhe këta për kras, po që ja pranojnë edhe shumica e kundërshtarve ti politik kryesisht ata që kanë qenë lëvizjet ilegale gjatë viteve 60-ta, 70-ta, 80-ta, është roli pjesëmarrja ti në luftën nacional-shtrimtare antifashiste kundër nazizmit dhe kundër fashizmit. Një sen tjetër që e përmendin shumë është avancimi i pozitës shqiptarëve gjatë viteve 70-ta, mas Ramiz Rankovićit. Mirë, po kjo nuk është merit vetëm e Fadil Hoxhës edhe liderëve politik legal. Kjo është merit edhe është interesant zë. Pra, se kjo është merit edhe zakonisht pra tash kur lavdrohen u thënë si shqiptarët të Jugosllavisë, pra lavdrohen për gjonat e mira e për gjonat e këqija thonë Rankovići, ai ky. Po nuk është merit vetë tyne. Mundet me kon kontributi tyne i rëndësishëm, po shumë e rëndësishme edhe lëvizja ilegale asaj kohë, demonstratat e vitit 68 që kanë ndikuar në avancimin e pozitës kushtetuese të Kosovës, janë edhe ndryshimet ndërkombëtare, pushtimi i Çekoslovakisë prej Bashkimit Sovjetik dhe rregullimi i raporteve mes Jugosllavisë dhe edhe Shqipërisë, roli i Shqipërisë po ashtu në avancimin e kësaj pozite. Edhe mendoj që këta përkrasit e tij e përdornin edhe një argument tjetër që është presioni fushata sërbe që njësë mas demonstratave të vitit edhe të një kundër Kosovës e kryesisht kundër Fatilit, është ai skandali që quhet skandali Fatil Gate, për shkak se kënë dikur në mes viteve 80 a jep një deklarat që është pak e pamatu në dorën zemër. Deklarat s'ka shkak të... është muhabet në kafe që dikush e incizon, pra për ata që vëna shohin që jenë matrin mosh, për çështën e pronimeve. Se qysh ka përfunduar karriera politike e Fadil Hoxhës, ai e bën një deklaratë thotë pse s'po merrni gra serbe për për binal për dhunimet, jo për kamarierën, po thotë është mirë me armë punu në për kafehanët e Kosovës edhe kam me shfry epsh të bës atje. E pastaj qohen gra serbe të Prishtinës, protestojnë edhe në fund para shtëpisë të Fadil Hoxhës. Edhe mandej detyrohet ai me dhon dorëheqje. Kjo është një, edhe është mbështetja që e përmendi dikush këtu më herët për UÇK-n, për shembull, Adem Demaci vetë ka thonë për disa intervista që në zyren e përfaqësuesit përgjithshëm politik të UÇK-s në Prishtinë kanë vizituar shumë pak njerëz. Ai thotë sepse nuk kanë guxuar, edhe thotë njëri prej atyre pak njerëzve që e ka vizituar kënë edhe Fadil Hoxha dhe e ka mbështet hapun luftën e
E u që kësë, që to janë pakan shumë po, edhe njësë janë fështë diktatë. Po, edhe njësë janë fështë diktatë. Ka mujtë me heshtë, ka mujtë me heshtë. Ka mujtë me heshtë. Êshtë një deklarat që ka thonë Fadil Hoxha dhe i herë i kësha vesh u pinga. U pinga, po, qizë. Edhe njësë janë për fundë, se menej që që kjo lufta, ose konflikti armatosur mes Fadil Hoxhës në një anë dhe partizanve ti, dhe Shaban Pëllushës në anën tjetër dhe luftëtarëve ti, kanë diku edhe në raportet mes dy regioneve prej ka vinë këta gjatë viteve 70, apo edhe në periudhën e mas luftës, sepse zona prej ka ka ardhë Shaban Pëllusha, si pasuja asaj që ka ndodhë në vitin 45. Mos harani, 45 në tutje, kryetarët Skënderajt kanë qenë kryesisht njerëz prej Gjakove, do më thonë, edhe shumica dërmuese, deri në vitin 80, shumica dërmuese e fabrikeve, shumica dërmuese, mes mos bëtë të besen, shumica dërmuese e fabrikave, fabrikave që e ndërtu gjatë viteve 70, kanë shku në Gjakove dhe statistika thonë që dikon rrët 93% në Gjakov kanë qenë të punësum, kurse në Skënderaj edhe në Drenas kanë qenë dikun rrët 90% të papunë. Se anisi me regionalizu problemin të zekë. Jo, për kjo ka pas pasoja, dhe së të regionalizaj. Unë e më dhëmë që stuën kom pasoja. E kanë regionalizu këta. E pora, s'ko lidhje me regionet, po ka lidhje me fakte. Do më hënë një pej urni, do më hënë urni i 5 shkurtit, 45, që është i nënshkrumë dhe prej nën komandantit Fadil Hoxha. Unë po të kalëzaj që ka ndodhë ma në 70-at edhe që ka ndodhë sëtë. Që të dy regione jënë, që shme thonë, pozita antagoniste edhe të hasmume, si rjedhoj edhe e qisaj. Jo edhe qisaj, po eksplicit si rjedhoj e qisaj. Sepse të urni Fadil Hoxhës, një për nën shkruzve, po edhe ka qenë edhe komandanti që është janë qëjtë këta komisarët politikë edhe komandanti e zërënës komandanti. Detyra që ju jepet, do me thonë, forcave partizane për Shaban Pëllushën, që përshkruhet që forcat e Shaban Pëllushën Drenicë me një fuqi rreth 5.000 ushtarë, po japin rezistencë të fort, e vazhdojnë, do me thonë, përshkrimi i situatës, edhe të regën që është nga kanë arë divizionet e malit zi në mbrojtja, edhe thotë detyra është të vazhdohet me shkatrimin, për ndjekjen, eliminimin e armikut dhe çarmatimin e popullit. Pra, këta nuk e kanë pas veç me brigodën e Shaban Pëllushës, po normalisht e kanë pas me krejt rezistencë, me krejt shqiptarë. Dhe problemi jam, si me thonë, me figurën e ti shkon edhe në nivellet tje, sopse unë mendoj absolutisht, sidomos në raportin e lidhe me qështjen e projektit shqiptarë, mendoj që Fadil Hoxha është personaliteti që i ka bot damin matë madhë shqiptarëve. Do më hanë, sëpse pyetja hipotetike shtruhet që atë të ndalëte, si kur gjatë luftës e dytë bëtërore, të kishim, e mira ideale do të kishte edhe në pjesën tjetër të kufinit, pra dhe në Shqiprit, mos kishim të verber të ideologjisë komuniste si që është Enver Hoxha me partizanët e ti, po le të supozojmë që kur në vend të Fadil Hoxhës do të ishte një nacionalist që do të shfrytëzon të situatën për të ajo të su konferencen e Bujanit edhe të kishte përkrahen edhe të komunistëve shqiptarë. Absolutisht projekti shqiptarë do të kishte përfundu qatëherë. Nuk e di ma do të kishte edhe një luftë të rej pas luftë të dytë bëturë, pa jo pak më rëndësi është problemi do të zgjidhë i krejt ndryshe dhe zgjatimi kësaj është se këta leqë që dojnë me i dhonë, këta që e mbrojnë Fadil Hoxhën, leqë që dojnë me i dhonë me rritë që Fadil Hoxha ka dosh me bashku Kosovën e Shqipërisë. Në fakt që shë interpretojnë këta, në habitum pësi kemi qenë ndonë. Në manë sepse supozohet që vishë kemi qenë të bashku më përshka këtë Fadil Hoxhës. Mirë pa aj nuk ka dhonë asë kontributin ma të vogël me usiguru që Shqiptarët që kanë betë në ish Jugoslavi me qenë një entiteti përbashkët njërë që mësë me kemë kategorie si janë qujtë në Jugoslavi, jo kombët, këmbësie, në më hanë pakica komtare e gjonat të tila, po usiguru normal në komondën e të tjirve, se unë ju rasisht janë isa me moshen e ti të re dhe karjerizmin e ti të do më honë të pa kontrolum, një oportunisti pa kontrolum, edhe kjo ju ka shërby normal thash komunistat të dy parve, edhe Jugoslave dhe aty në të Shqipëris, edhe kjo i ka ndimu edhe kësaj pras që Shqiptarët me unda, edhe në kadrë të Jugoslavis, mës me qenë entiteti përbashkët i fort, i fuqishëm, që s'paku me marë statusin e kombit, e pas tajnë është edhe Republikës ma heret, se që kemi, fakt se kemi marë kur, po deri në luftën e fundit, po,
u siguru që shqiptarët me mbetë, edhe në Maltëzi, edhe në Kosovë, në pjesën e Serbisë, në pjesën e Maqedonisë, rrjedhimisht as mos me pas statusin e barabart me të rrjetë. Dhe që për ma tepër, edhe kjo ideja, se, do më hanë, Dugi fulli gjëre gjatë me të drejtë për... Jo, gjëre gjatë për fulli, ju. Gjëre gjatë për gjëre gjatë, ju jeni. Që i ka shirtë një sistemi talitor, por me dhe që Fadil Hoxha në fakt s'ka posa zbindje komunista. E tjeshtë ka qenë një egoist, karjerist, dhe kaq. Në funksion kësaj nuk ka kalkulu për domët që ja banë venit e shoshnisë. Së vetë, o nuk ka pas as ideologi, se ajo do të duhet të interpretuaj pas taj ndrysh. Nuk mendoj që shqiptarët kanë pas ideologi as një herë, ju falendoj gjithë, që keni qenë në sotë në presim. Shikus dhe rumë, kemi diskutu pra 77 vjetori i vrasjes së Shaban Pulluzhës, po që pas taj debatin, pra natyrshëm e kemi ty drejt asaj se edhe rolit të komunistëve të Kosovës, se veçanërisht Fadil Hoxhit, cili ka qenë një prej njerëzve që ka drejtuar operacionin për vrasjen e Shaban Pulluzhës. Bashkë shihemi nesër, mirëpafshim.